dashi. Më në fund, në fushën sentimentale, do t'jeni më të qetë gjatë kësaj dite. Sa i takon punës, kjo nuk është një periudhë e qetë, por mos u friksoni, pasi shumë shpejt do të ketë zhvillime interesante. Demi, vlerësoni me kujdes historitë e dashurisë që do të lindin gjatë kësaj periudhe. Tregohuni të kujdesshëm gjithashtu edhe me personat që kanë kaluar momente të vështira. Në punë mundohuni që të mos përfshiheni në debate, por pranojeni situatën siç është. Binjakët, kjo ditë parashikon përfshirje në polemika, sa i takon punës, ndiheni shumë të lodhur. Ndonjëherë ju ndodh të mendoni se nuk ja dilni, por nuk është kështu. Mundohuni që të merrni më pak përgjegjësi përsipër. Gaforia. Ruani qetësinë dhe mos prishni raportin me një person të cilin e keni për zemër. Mundohuni që të gjeni pak qetësi. Sa i takon punës, rezultatet nuk do të jenë ndër më të mirat. Luani. Gjatë kësaj dite parashikohet të ketë takime mjaft favorshme sa i takon dashurisë. Do të jeni të karikuar me energji, ndërsa në punë tregohuni të vëmendshëm me takimet e këtyre orëve, pasi mund të ketë shumë rëndësi. Mundohuni që të mos merrni vendime të nxituara. Virgjresha. Ndikimi i hënës do të hedhë shumë shqetësime për gjithë çiftet që kanë hasur dyshime. Kjo ditë do të pësoj rënje në punë, ndaj mundohuni që të jeni të përqendruar. Peshorja. Venusi do të ketë ndikim të favorshëm në situata dhe situata paraqitet mjaft e qetë në dashuri. Në punë, nëse keni dëshirë, mund të propozoni një ide interesante dhe mundësit nuk do t'ju mungojnë. Akrepi. Mundohuni që në dashuri të ka përceni një situatë të mbushur me dyshime dhe sikletë të madhë. Në punë, do të ndjeni nevojen për të pasur një stabilitet për gjetur qetësin e brendshme. Shigjetari. Ju pret një ditë e mbushur me tension sa i takon ndjenjave, ndaj mundohuni që të mbani situatën në kontroll. Në punë, se jeni përbadur me probleme, ka ardhur momenti që t'i lini pas. Do t'ecni me vendosmëri për para. Bricjapi. Kjo ditë do t'jetë mjaft e qetë për ndjenjat. Kujdes duhet reguar ndaj debateve pasi duket se nuk bëni tolerim. Ndërsa në punë nuk do të merrni propozime, vlerësojeni me kujdes, nuk do të mungojnë mundësitë e reja. Ujori. Gjithë ato çifte që janë përballur me probleme në të kaluarën duhet të tregohen të kujdesshëm. Në punë, nëse keni një aktivitet i cili ju lejon, do të keni mundësi që të bëni diçka të re. Dhe shenja e fundit, peshqit. Hëna do të ketë ndikim të favorshëm tek të lindurit e kësaj shenje gjatë kësaj dite, duke i udhëruar emocione pozitive. Në punë, gjithë ata që janë në krizë do të kenë mundësi që të zgjidhin një problem. Hëna ju ndihmon që të bëni projekte të reja dhe të stabilizoni situatën tuaj ekonomike.